them se ka ardhur koha që Rama dhe Saliu ta qajnë lirinë. Largimi i tyre është i panegociueshëm. I bëj thirrje sovranit, popullit shqiptar, të bojkotojë selitë e bandave partiake PS, PD, thirrjet e qeverisë së krimit dhe të ashtuquajtur opozitë që është bashkëpunëtore me të. Populli duhet të protestojë para selive të tyre dhe SPAK-ut ta nxisë institucionin t'i ndjekë penalisht. Përndryshe, populli shqiptar do ta shohë drejtësinë e re palë me krimin. I bëj thirrje sovranit të mobilizohet dhe të kërkojë krijimin e menjëhershëm të një qeverie teknike, apartiake, tranzitore, të votuar drejtpërdrejt nga populli. Ministrat dhe ekipet e tyre duhet të jenë.